Le mos ja merr atij si laj si pagoj unë, i thot ndonjëherë kështu. Në një fshatari kështu që i lagjes, në katunari. Le se i pagoj unë atë tavolinë atje. Ça kishin ata? A me një kafe dhe një bidon uje, e le se pagoj unë. Kot pra iqen kështu si pidha. Ose futen në banak atje, ça kanë pirë ata. Tani erdhi një kafe, ujë, bidon, edhe një macchiato. Na i thotë ky. Pa e ditur ata, që tavolina për jashtë. Kot pra, hapi bythës, ato 5 ditë, 10 ditë që do rinë katun atje, në fshat, ose në lagjet që njihen me njëri tjetrin. Pasaj, dhe i si kar, pa kokë lëku, mi që ka pri biletën vajtje ardhje, Berlin, Rinas, ë, Berlin Rinas, ka dhe 2 lek, 2 lek ka me 10 euro në ka në portofol fiks, që kur të zbrasin në Berlin, të marri trenin që ti kite në shtëpi, që ti në njerëz të kapi kazmën dhe lopatën. Po u kënaqja i shkreti aty, duke qeras këta. I ike ti kari, erdhe prapë në Gjermani?